Xhiraj është një nga personat e arrestuar ditën e djeshme nga policia shqiptare. Ai është vëllai i këngëtares së njohur, ish banore e Big Brother VIP, Sheila Haxhiraj. Henry Haxhiraj ka rënë në pranga ditën e djeshme gjatë operacionit të koduar identiteti, të zhvilluar nga policia e Lezhës në bashkëpunim me departamentin e policisë kriminale, drejtorin e forcës operacionale, drejtorin e policisë Tiranë dhe drejtorin e policisë Elbasan së bashku me tre persona të tjerë. Haxhiraj dhe tre të tjerët akuzohen se janë pjesë e një rrjeti që shërbente për prodhimin e dokumenteve të falsifikuara, mashtrimeve kompjuterike dhe dhënjes ndihmë për kalim të paligjshëm të kufive. Katër të arrestuarit kanë përfituar shuma të ndryshme monetare që varion nga 5.000 deri në 300.000 euro nga shtetas të huaj, të cilët binin prej mashtrimit të këtij grupi. Gjatë operacionit u zbulua një laborator që dyshohet se shërbente për prodhimin e dokumenteve të huaja të identifikimit, të dyshuara të falsifikuara dhe një ambient ku ushtrohej aktiviteti dyshuar i mashtrimit kompjuterik ndaj shtetasve të huaj. Ndërkohë, këngëtarja bukuroshe Sheila Haxhiraj rreth një javë më parë ka publikuar këngën e re me titull Më e Mira. Kënga është mjaft ritmike dhe është punuar me muzikë dhe tekst nga vetë ajo. Por e veçantë e kësaj këngë, klipi ku protagonist është ish banori Big Brother VIP, Lady, shihet se shumë e lumtur në krahët e tij. Gjërimet e klipit janë kryer në Bregdetin shqiptar nga Koliber Films. Mbetet të shihet nëse fotografitë e përbashkëta në rrjetet sociale nga Sheila dhe Lady kanë qenë vetëm një provokim për të ngasmuar publikimin e klipit apo ka diçka vërtet më shumë mes tyre.